Përshëndetje, atëherë unë jam këtu me deputetin shqiptar në kuvendin e Serbisë, Shaip Kamberin, me cilin do të zhvillojmë një intervistë. Zotri Kamberi, po fillojmë me zhvillimet e fundit, do më thënë qytetarët e Republikës së Kosovës të dielën votuan për të zgjedhur përfaqësuesit e popullit. Si e patë në përgjithësi, si e vlerësoni procesin zgjedhor? Po miru tha nga shumë përfaqësues politikë dhe për cilës të njarive këtu në Kosovë se ishte ndoshta një ndër proceset më mirë që kam barbajtur në këto zgjedhje, ishte një dëshmi e një demokracie të përparuar këtu në Kosovë, ishte një përgjithësi politike e gjitha subjekteve pjesëmarrëse, sidomos atyre që u deklaruan për pranimin e rezultatit të zgjedhjeve, pavarësisht se rezultati nuk ishte i favorshëm për ta. Pra, kjo është një dëshmi e rëndësishme që po tërësi demokracia në Kosovë ka ecë përpara dhe vjen mirë që një proces i tillë, edhe pse kompleks gjithmonë janë si proces zgjedhjet, përfundojnë në këtë formë. Zotri Kamberi, a prisni angazhim nga qeveria e re e Kosovës lidhur me kërkesat apo nevojat e qytetarëve shqiptarë në Serbi? Po tash po dihet fitues i zgjedhjeve, lëvizja vetëvendosje do të jetë bartëse ndërtimit, procesit ndërtimit të një qeverie të re dhe besoj se konform deklarimeve të deritashme, konform një standardi që në mandatin sa ishte kryeministër zoti Kurti ka vendosur për luginën e Preshevës me ndarjen e një fondi të veçantë për nevojat e pandemisë atëherë, do të krijoj një program qeveritar që të ndihmohet lugina Preshevës. Pra, ne kemi nevojë që çështja e luginës Preshevës të trajtohet në mënyrë sistematike dhe me një program shtetëror, qeveritar, në mënyrë... Prisni bashkërendim, do më thënë. Normal që një program i tillë duhet të bashkërendohet me përfaqësues politik dhe institucional të shqiptarëve në luginë Preshevës, në mënyrë që të kemi një program të qartë, të funksionalizuar, i cili do të ndihmoj nevojat që kanë shqiptarët atje. Të ndalim i pak edhe tek dialogu me Serbinë, në fakt më një herë pas daljes së rezultateve, zotri Kurti, fituesi i këtyre zgjedhjeve, pati një konferencë ku tha se dialogu është prioritet i 6 apo i 7 diku, varësisht edhe nga matja që janë bërë këto dhe ku e sheh qytetari dialogun. Si e shihni këtë, domethënë çasjen e zotit Kurti, fituesit të këtyre zgjedhjeve? Po mirë, unë besoj se çështja e dialogut nuk do të varet vetëm nga njëra anë, nga njëra palë. Do të jetë një çështje e cila më tepër besoj do të varet nga insistimi që Bashkia Ndërkombëtare respektivisht administrata e re e presidentit Biden do të ketë për një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Megjithatë, duke pasur parasysh që edhe Serbia gjendet në një vit parazgjedhor, sepse vitin e ardhshëm janë të planifikuara të mbahen zgjedhjet e rregullta parlamentare dhe ato presidenciale, mund të ketë ndoshta një prolongim të marrëveshjes përfundimtare, edhe pse nuk mund të përjashtohet mundësia që të ketë takime dhe që të ketë një nismë të arritjes së marrëveshjeve për tema konkrete. Megjithatë, sido që të jetë, unë besoj se në ato 6-7 prioritete sa do të ketë Maria Kurti, duhet të jetë lugina Preshevës njëri ndër ato prioritetet e rëndësishme, sepse është moment i fundit, cilën kjo temë duhet të trajtohet në mënyrë serioze, në raport edhe me Serbinë dhe në raport qeverisë Kosovës drejt luginës Preshevës, që thash të një ofrimi, të një ndihme të institucionalizuar. Ne tashmë veç kemi një vendim të qeverisë aktuale për hapjen e zyrës për luginën e Preshevës, nevojitet që ajo të bëhet funksionale, të ketë një fond përkatës për krahin e projekteve të caktuara, dhe ajo që është më rëndësishme që dialog me Serbinë të ndërtohet, faktikisht rruga për respektimin e reciprocitetit, parimit e reciprocitetit, për mbrojtjen e të drejtave të shqiptarëve që jetojnë në luginë Preshevës, konform garancave dhe standardeve që Kosova ofron për komunitetet këtu, e sidomos për komunitetin serb. Ndalim edhe pak tek përfshirja e fuqive të mëdha, Shteteve të Bashkuara të Amerikës me theks të veçantë. Ditë më parë pam një letër të presidentit Biden, drejtuar presidentit serb Vučić, ku e përmend pra njohjen reciproke, pra njohjen e shtetit të Kosovës nga ana e Serbisë. Ishte inkurajuese. Sigurisht kjo dëshmon në insistimin e Shteteve të Bashkuara dhe qëndrimin e tyre të palëkundur në drejtim të pjesëmarrjes edhe më drejt për drejt shpresoj të Shteteve të Bashkuara në këtë proces, i cili do të japë një shtytje të veçantë procesit të dialogut. Mund ndodhë që një letër të ngjashme të pranojë edhe kryeministri i ardhshëm këtu në Prishtinë,
Prandaj unë mendoj se por duke nëse shohim historikun e dialogut, të cilin Kosova po zhvillon me Serbinë, arritjen e marrëveshjeve që kanë ndërmjetësuar Bashkimi Evropian, po të cilat nuk po realizohen, mbetet që vetëm një insistim e një fuqie çfarë janë politike dhe diplomatike, çfarë janë Shtetet e Bashkuara që ta çojë përpara këtë proces. Prandaj edhe duke pasur parasysh edhe angazhimin e Shteteve të Bashkuara për Kosovën, për pavarësinë e Kosovës, për ndërtimin e shtetësisë së saj, është i mirëseardhur, pra është i mirëseardhur për fshirja e Shteteve të Bashkuara në këtë dialog. Kur jemi të pavarësia, Kosova po feston 13 vjet shtet. Ku është Kosova sipas jush në këto 13 vjet? Po e thamë në fillim se vetë rezultati zgjedhjeve dëshmon edhe mënyra se si janë si kanë ecur këto zgjedhje dëshmon se Kosova ka ecur në përparim në ndërtimin e demokracisë, në ndërtimin e institucioneve, ajo që pret Kosovën sigurisht është antarësimi në mekanizmat e rëndësishëm ndërkombëtar, prej Këshillit të Evropës, OSBE-s dhe mekanizmave tjerë që veprojnë në kuadër të Evropës, por edhe në organizatën e kombëve të bashkuara me çka duhet të rrumbullaksohet përfundimisht edhe ndërtimi i shtetit të Kosovës. Unë shpresoj që kjo qeveri ka kapacitetet e mjaftueshme që ta ka përmbyllë këtë proces dhe me këtë shtet ndërtim, përfundimin e shtet ndërtimit të Kosovës, unë besoj se do të ndërtohet edhe një paqe afatgjate në Ballkanin Perëndimor. Faleminderit, zotri Gamberi.